hinëm në aeroportin e Prishtinës, arsyeja pse në ardhi jo për me fluturu sot, që aty në hupora. Kthehemi mas gjysore, mundohemi për me gjetë orën, nuk është. Popli flan, policia punon. Hinëm në aeroportin e Prishtinës, arsyeja pse në ardhi jo për me fluturu sot, po policia kufitare këto, më ka thirë me ardh edhe për me marrë një orë cilën e kom lajmëruar të humbën, edhe është hapë se rast, ku marrë në fund mas një vjetë e pak, po gjithë ora. Atërë në po hi, po bisedej me ta, përkëshyri po e marrë, me gjasë modhe që është tarë, edhe taku unë pas pak. Prej policis në polici. Pra pa lamë aeroportin e Prishtinës, orën e humbën e këmë dorë, edhe këtë fletën, cilën më dërzoj policia kufitore shtetit tëmë, vërtetim i këthimin e sendeve. Pop të flanë, policia punën. Apo që shtojmë dhe të na shtetit nuk flanë korë. Jo, rasisht policia Kosovës, është institucioni me besushmërin matë nëllë që e ka nga vetë poplë i Kosovës. Para një vjetë, një muje, konkretisht me datë 28 gosht 2023-ës, mu më ka hupë qike orë. Një u thëmë familjarë, edhe në kontrolin, para se me mritë e pika kufitara të kontrolit pasaportave, që du të milion laptopa, telefonat e këtë gjonat, që aty në hupë ora. Kthehemi mas gjysore, mundohemi për me gjetë orën, nuk është. Kërko, kërko edhe rezultën që dikush e ka morë orën. Mas 13 muje, policia e Kosovës, cingërën telefon, Mamet Krasniqi ftoheni për me ardhë edhe për me marrë orën e humbër. Policia është marrë qoftë edhe me këtë rast, nuk ka harru, edhe ka arritë edhe për me zjedhë edhe për me këthy. Me të vërtejshtë është diçka që të bënë krenor, me shtetin tonë, me institucionin, policin tonë, cilët punojnë edhe kur neve nuk na i mërmeni ose kena shpesa mas pakti. Bravo, i lunë policisë tonë të Kosovës, edhe i ftoj gjithë se selin për rastin ma do që do të vogël që keni, mështë me hu shpresën edhe mjë drejtu organeve kompetente, këtë rast të drejtsis, edhe me qurasët deri në fundë.